kurtë vdes, kur të manzirin jashtë arkivolin. Se po më mungon në kjo botë, mos kujtoni. Mos derdhni lot, mos vajtoni, mos u pikloni. Se un po bie në grobë, mos mendoni. Kur të mashihni kufomën tek më bartin, mos qani se po ndahem, nuk po largohem, por me dashurinë e përjetshme un po bashkohem. Në varr, kur të më lëshoni, lam të mirë mos më thoni. Vari nuk është tjetër, vetëse një perde pas të cilit Firdeusi qëndron, mos haroni. Ju më shihni vetëm kur futëm në varr. Tani më shikoni se si ngritëm. E si mund ta quani përfundim, kur hëna fshihet që të lindë sërish, apo kur dielli shkon në perëndim? Duket si kurfund, duket si një perëndim, por në fakt është një rilindje, është sërish agim. Kur vari të të mbyllët, mua të herë shpirti itë gjenë çlirim. A keni parë ndonjëherë farë bime që në tokë të lëshohet dhe një jetë e re nga jo mos gjallrohet? Pse dishoni vallë në rritje e gjallëri të një fare tjetër që quhet njëri? A keni parë ndonjëherë një kovë të lëshohet në bunar e që nga aty ajo të nxirret e tharë? Pse qajmë vallë një shpirt që do të ringjallet për sëri, si Hazreti Jusufi që u nxorr nga pusi? Kur për fund të mbyllët goja, e s'do të ketë më fjalë, fjalët dhe shpirti yt në botën e ndërmjetme, do të sillen vërdallë.